Rënga, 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 e zi plure, bje plu i shpi, dhe dërëja mund të qëtë shpitali, se të ike, se në kërë jetu. Do ike në vend tjetë, kjo atë do ike në vend tjetë, dhe pa shpi të rri vend tjetë, dhe tu mos të rri, këtu e një vend e popë. Nuk jetu ato, dhe i fare, këtu nuk duhe shpendin me ba, me njështë për të shpukat.